Disa ish punëtor të korporatës elektroenergjetike të Kosovës, për të cilët Tribuna Channel ka raportuar vazhdimisht, kanë protestuar edhe sot para zyrëve të korporatës Nobiliq, me kërkesë të njëjtë për të kthyer në vendet e tyre të punës. Mirë po kësaj radhe ata ishin revoltuar duke hyrë edhe brenda objektit. Ata kanë thënë se kërkesat e tyre duhet të merren parasysh, për shkak se ende nuk kanë kontrata të shkputura nga KEKU. Protesta vazhdon për çdo ditë punë nesër prej orës 9 tek deri. Protestat vazhdojnë, po përgjithësi nuk mundën për sigurinë tyne. Derisa zgjidhet problemi. Na unë jam vetë. Çeni mujtë të kena filluar çeta s'kan dorë me nikta zot nit. Kryetari i sindikatës Mbrojtja dhe Siguria, Nexhat Murati, ka konfirmuar revoltën e punëtorëve dhe hyrjen në objekt. Pe hidhërimi e kanë thyni derë këtu, jo, mi thy, po një e kanë celë, derën kanë hinë zyre dhe kemi bo përpje, kemi nëllë, po i kemi thirë para asaj kohë, e kumë po për shamull vullnetin e njëzë, e kumë po frustrimin e tyne, i kumë thirë dhe policin, kanë ardhë me vanes edhe janë fut në drejtorit KEKU-t. Ndërsa ish punëtori i KEKU-t, Ferhat Gashi, ka thënë se ka dalë për të protestuar për të drejtat të cilat i takojnë, e që si pas ti, me kontrat vazhdon të jetë punëtori korporatës elektroenergjetike të Kosovës, që nga viti 1999. Jëmë dorë me protestu për drejtën tamë, që më takon, drejta jam që jëmë punëtori KEKU-t, që nga 99-ta. Fehmi Gashi, një tjetër punëtori KEKU-t, thotë se ende ka kontrat me këtë korporat. Nuk është kontrata shputne, është vendimi, qofse dojnë ta zëtnit, me ma shput kontratën, unë në vendimin e shput kontratën, që ku është vendimi punës, unë e kom drejt, honorore me punu, ku du 4 orë, 5 orë. Kurse Skënder Bucoli, zyrtar për informim në KEK, tha se të gjithë punëtorët janë transferuar në kompani private për shkak që qeveria dhe kuvendi Kosovës kanë miratuar një strategji me të cilën thua se të gjithë njësit që nuk kanë qenë biznesi drejt për drejt i KEKU-t, duhet të shëndrohen në kompani private. Si pas ti, për dallim nga protestat e kaluara, sot protestuesit kanë hyrë brenda objektit dhe kanë penguar punën e menaxhmentit. Këta punëtorë të KEKU-t kanë hyrë deri në korridoret e drejtorisë të KEKU-t, kanë pengu procesin e punës gjithë menaxhmentit të KEKU-t, fatmirësisht policia ka ardhur me kohë dhe ka qetësuar situatën, tash hetimet vazhdojnë. Ish punëtorët e KEKU-t kanë paralajmëruar që edhe nesër, duke filluar nga ora 9, do të dalin përsëri para objektit të KEKU-t në Nobiliq për të protestuar.